Ka shkuar në 457 numri i refugjatëve afgan të strehuar në vendin tonë. Në orët e para të kësaj të diele kanë mbritur dhe 2 avion të tjerë, të cilët kanë sjellë 182 persona nga vendi që tashmë është shteti më i nxehtë në botë. Fëmijë, gra e burra kanë lënë pas Afganistanin nga frika se mos talibanat që kanë marrë pushtetin i vrasin, por edhe në nethet se mos sulme terroriste mbi aeroportin e Kabulit mund të përsëriten nga çasti në çast. Frika e përgjakjes është lënë pas kur janë ulur në Shqipëri, një prej vendeve aleate të NATO-s dhe SBA-ve që ka pranuar të ndihmojë ata që për 20 vite luftë bashkëpunuan me Amerikën kundër talibanëve. Në orën 3:50 mbriti në Rinas avioni me 154 pasagjerë, 108 prej të cilëve u strehuan në qytet Studenti, ndërsa pjesa tjetër në disa hotele në Durrës. Ata u pritën nga zonës ministri e jashtme Megifino, ndërsa më vonë arriti dhe avioni i 5 nga Afganistani me 28 persona në bord, të cilët u vendosën në Tiranë. Deri më tani, refugjatët e ardhur janë vendosur një pjesë në disa hotele në Durrës, ndërsa të tjerë në disa konvikte në kryeqytet. Plani i qeverisë është që të gjithë afganët të zhvendosen në hotele, kryesisht në zonat bregdetare, sapo ato të lirohen nga turistët sezonal. Kështu konvikte do të jenë gati për studentët në tetor. Refugjatët janë në mbrojtje policore nga Shqipëria për 1 vit, ndërsa të gjithë kanë të drejtë të aplikojnë për azil. Destinacioni i tyre final parashikohet të jetë Amerika, dhe qëndrimi në vende të treta si Shqipëria do të zgjasë përsa SBA-ja të përpunojë kërkesat e tyre.